Zberate dhe Gjirokastrës, ish kryeministri italian Romano Prodi ka vizituar qytetin e Durrësit, ku fillimisht ka zhvilluar një takim me autoritetet lokale. Kryebashkiaku i Durrësit, Vanj Gjushdako, e falenderoi ish kryeministrin italian për ndihmën që ai ka dhënë në vitin e vështirë 1997. Prodi ka deklaruar se kjo është një vizit miqësore për të njohur sa më mirë Shqipërinë dhe atë çka ofron vendi ynë. Ish-kreu i Komisionit Evropian vizitoi më pas edhe amfiteatrin e qytetit ku shpreh se në këtë kuadër Durrësi paraqet një interes shumë të veçantë jo vetëm nga pikpamja historike, por edhe në perspektivën e zhvillimit ekonomik. Kur vija më parë në vizita zyrtare, ku vizohesha vetëm me takime në qeveri apo parlament, ndërkohë që këtë herë kam dëshirë të njihem me gjithçka në vendin tuaj. Një ditë më parë, ish-kryeministri italian u vlerësua me titullin qytetar nderi nga autoritetet lokale të bashkisë së Gjirokastrës, lidhur me kontributin e tij për Shqipërinë dhe shqiptarët.